Zotë Recepi, ju thatë pak më parë, është një investim i Italisë apo jo? Dhe ma do mendja që... Po, një vjetër është, nga më të vjetër nuk është... Nga më të vjetër, po pa tjetër, ama me nivel të lartë, si pari, absolutisht. Po, edhe... edhe me standarde ma do mendja, apo edhe, po, se është bërë nga një shtetë i Bashkimit Evropian. Absolutisht, si me standarde mund të them një gjë këshu për... është detaj jo shumë i këndshëm, por thjesht për të treguar elemente sigurisë. Njërë është vajtur është ndërryrë, sepse ai tubacioni i shkarkimit të URVZ-a ishte blokuar nga rrita që ligut të më thënë që ka për të shmangur hyrën dhe andet. Gjo, faktori njëri është shumë i rëndësishëm burgje, edhe në rastin e dronit. Pa tjetër, edhe në rastin e dronit. Do të tentojnë që gjejnë forma, që për të aratisur, apo për të futur një detalishme. Edhe në rastin e dronit ishte faktori njëri që determinoj. Po mirë, a nuk duhet ketë valë blokues brënda perimetrit, brënda teritorit, burgut? Një tender është bërë para shumë videsh, nuk e di a jam funksionale, jo, ma di e këtë 313 e ka patur, dhe kanë qenë aqë të fuqishëm sa bëshë një problem. Po, kur kalon atje nuk mund të komunikosh në telefon. Edhe për gjukatat rrotull, kështu që në këtë kuadër, nëse droni është, nuk e di a ka blokus, momentalisht se jam qytetar i lirë, kam profesionin tim si ekspert, nuk merem me burgjet, po që normalisht një perimetër sigurie në përmjet blokuset valve mund të sigurohet. Në qisë si në parim duhet të them diçka do më të lidhe me burgjet. Burgjet kanë, drejtorin e kanë civil, kanë një staf të vogël civil dhe kanë një staf në shumicë policesk. Është mirë që të rritet shumë pjesat civile në kuptimin e profesionalizmit dhe të mentalitetit. Unë mund të tregoj që ju flisni për element sigurie, po unë kam pas rasin që nga vinë një zyrë në një italian që prodhonte brava, dhe më thëmë. Dhe ishte nga ata që burgjet e mija, nuk i kanë thyrë dot as brigadat e kuqe. Më thëmë, a i kishte bravën dhe më kujtua se pas disa pamet e një shqiptarit të shoqëruar në Itali dhe ishin qeshat ishin kështu si ato të manastireve. Shumë të mëdhenj. Bravat i kishte të nivelit, i kishte elektrike, kuptohet, i kishte të nivelit që ti mund të kesh marrë pengardianin, por nuk del dot, edhe t'ja marrësh Chelsea-n, sepse ishte në gjendje t'ia ndronte kodin në mënyrë elektrike bravës deri në 3 herë. E kemi në një formë të tillë, ndoshta më pak të fizikuar, jo. Cila është masa e sigurisë që përdorim? Pra që përdorim në raste të tilla. Pra do të thotë, jo, këtu e kisha që duhet ty krahas policisë, domethënë se mbizotron mentaliteti policesk aty dhe po keni parasysh që aty ke civila të arrestuar, dhe ata janë njerëz domethënë. Nëse diti menaxhosh nuk është dëgjoni, duhet ta dini që në përburgje kështu prototipa nuk janë këta të dënuarit kështu le të thashë të quhetur të fortë që kanë dënime të rënda. Prototipa janë këta që kanë dënime të lehta, moshat e reja, le të themi, në thonjza janë më mistresat e burgjeve. Nuk janë këta vipat prototipa në përburgje, janë njerëz që nuk para krijojnë probleme. Vërtet mund ta kenë autoritetin nevojshëm, por nuk krijojnë probleme me stafin. Janë shumë të mirë menaxhuar dhe të menaxhueshëm dhe të kontrollueshëm, sepse le të themi dhe brenda tyre kanë edhe ata kanë vetë normat e veta. Më problemi janë këta për vepra të lehta, jo vjedhje, jo gjëra kështu të natyrë, ata janë tipa më problematik. Një problem tjetër që kanë burgjet shqiptare është mospasja e uniformave të burgosëve. Që në momentin që të burgosit na erdhi një specialist amerikan në paraburgimin e Durrësit, pa një person të dënuar të akuzuar për një vepër të lehtë penale, vjedhje diçka të tillë, kështu. I veshur sportiv dhe me veshje goxha të shtrenjtë. Dhe amerikani tha, ky do vi prapë në burg. Po pse? Sepse ky nuk po e provon burgun. Ne e kthejmë në numër individin. A, qartë.